Mirëmbrama Ramadan Reka, mirë se erdhe i nderuar. Mirëmbrama e mirë se ju gjeta për së treti herë. Mirë se erdhe, mikrofoni i hapur për ty i nderuar gjithmonë. Për ty dhe për të gjithë. Po që tri herë sa të gjaj më nëna, apet mik di ka sën pa të gjaj kallaj, po kësjell na të gjeta. E më shpresa. Po, kur isha i vogël, ai po bëmë rahmetli njerë mi pat blen një por trenerka. Edhe u gëzova unë, mbleti trenerka të reja, se jam mësu i shkreti fukara, me që kësta, e kum shkue me gëzim në shkollë, a gjene, po trenerkat sa patën dalë në furë, edhe kur hina në klasë aty, në, nëse mo, Erdhi kur mësusi, mirë dita, u qëtëm kom kejt, mirë dita, e kur jam qune në kom, kër po më qërë mu, e kur po më ban. Po ti, tha Gollogosta, shka ke ardhë me done në shkollë? Unë thash, profesor, nuk janë done. Se ala se di ke shka janë trenerka, te më në ke që me done. Tha, pa shka ke ardhë me done në shkollë? Thash, jo, s'jam thash me done. O, ja nisa me kesh, kur ma ka bo, tha, o, ti Gollogos, tha, shka po kesh, si lop moshkull, si muzat. Ai ndash më theke muzat, ndash lop, ai lop moshkull, muzat jo. Ai nuk theke je muzat, po theke, sha po më kesh si lop moshkull. Ramadan, po flasim pak për temën sonde. Flasim dhe pse jo. Sa janë prindit të kujdesur ndaj fëmijëve? Me fjalë të vërtetë ke humor, këngë dhe të gjitha, po edhe nga tema të flasim pak. Po këqyre se, dhe më thonën, prindrit kujdesën gjithmonë më tepër se fëmijët. Mirë po, fëmijët çka japin për prindrit, kallëzë se prindri e ke po natë e ditë në borë, në shi, kudo, shkon, punon për m'ja plotësu gjitha dëshirat, se prindi në qoftë se nuk ja plotëson fëmijës vet dëshirat, një dëshirë që e ka, ai nashti nuk i ka mundësit. Po, ku të bje me flet, nuk e merr gjumi, tu menue pse s'ën pja plotësoj fëmijës tem dëshirën. Këne fëmijës së një thot që, për shembull, valla, s'ën ta bajt që ta se s'kam, se i vjen keq mi e thy zemrën, po gjithmonë prindi shkon të gënjej fëmijën. Hajtë se ta ble nesër. Ku të vjen nesër, thot hajtë se mas nesër. Hajtë se asi, do më thonë gjithmonë prindi kallët, mundohet mi ja plotësu dëshirat krejt çka ka, po mbarët se e ka mundësit, se e ka kushtet. Shumë e vërtetë. Se asnjëherë prindi për shembull nuk ka qef me pa tjetër kanë ma nalt se vetëm, për shembull përveç se evladit vet. Që kur theke baba em rahmetlia, theke me më thonë se baba em i ka pas pesë vllazën, edhe theke me më thonë sa qypi është maj Zoti, apo Osmani, apo Sinani, tha më vike i nati. Po me më thonë dikush tha që Ramadani o maj Zoti, tha une i hap shakrata o desha me fluturu shyqyr që djalin e pas në më të Zoti se vetëm. Edhe me thonë prindrit gjithmonë kanë qef evladin e vet, fëmijën e vet, ta shohin më taf se vetë vetëm. Shumë e vërtetë. Për ata prindrit japin shumë për fëmijët, po tani mvarët fëmija sa na jep neve, sa na kqyr, sa na respekton, sa na nderojnë, mirë po keq ju shke, do me thonën, prap fëmija o fëmijë, edhe do me thonë na do të më pajtue, na dhaf mirë, mirë, se ai me bo me të përmë fëmija të mira, do me thonën me mësu mirë, mu sjell mirë, me një dikan të thonën, o sa i mirë djali Ramadanit, unë e knaq në shkrina, po me një dikanën të thonën kufar gjali që ai Ramadanit se kishe edukua se, unë s'kam shka i baj se kam fëmijë, po me mujtë në tokë hi. Inshallah Ramadan, si thënë, thëshin këtë njëherë nuk na hum muni edhe na gjinden për pleqni se fëmija është gjaja ma e shtrenjta në botë. Po qyre ton jetën njeri punon për që të fëmijë, se për veti, unë e kom thonë, se për shembull kemi jemi mësuna me vujtje, me skame, me halle, me derte, mirë po fëmijët e tonë që i kanë leja që tonë, këto si janë mësu, këto me bo mi pas vujtje që i kom pas unë, ki bën naki edhe e merr konopin e virë vetën, se s'u mësu, mësu mirë më konë, se që janë kushtet kjo. Jo, e unë jam mësu koha moderne për fëmijën e sotit, tash nuk janë si na që jemi rrit për shembull me skamje, tash ka ardhur moderne, tash po i lypin gjanat që shohin e që dinë, e dinë i përdore, dinë, tana dinë fëmija janë zhvilluar sot. Po s'ki more, po ti përpara kur dolën telefonat në fillim, edhe që ta he, ai një kusheri e kish mi darsëm edhe, edhe ai kish pas nu zushnikin vesh, tër të, na se dish me vllash ato, ajo sill kena për borre folke për dikura na u qetëm krejt ato në tek shirën, i ki pa lyt pe mejnë. Na i shkon të fol telefon, na se dish me që të fol telefon. Na di të shka. Shka ka thesh mi ki që po sillet e po fol, su nal ke të fol, vëlla, vëlla, vëlla. Na thesh mi ki pa lyt pe mejnë, pa shlajfit kejti, thujmë të na. E më shpresa atë kujtohet që e kum pas bën një humor, kur kum pas punu në Titograd, sejfte, kur dola me. Punue, u pata pas martue. Po. Edhe Ai çdokush kur martohet ka qef me nejt ngat gruas, mirë po unë i shkreti s'um ra me nejt me gruan, veç një muj ditë o me ik me la borxhet. O shkova në Titograd, i mërzitshëm. Kur shkova atje, punova një dy javë ditë, mas dy javë ditë e bona pak pare, e dola në telefon me fol me shpijës, po s'kisha telefon në shpi, kisha në kojshi. Nëse më dola aty në edhe, u dashke me prit në kabinë. Po. Edhe po pritmi në kabinë, erdhë në rejni, kur më erdhë rejni mue, unë e pa pas kur telefon dorë, sefte qatë dit me kap telefonin, edhe kur Aha. kom hi në kabinë aty në të piska, ai kush i nxërë zuna, kur kom piska, ai ishtë dasht me fol ka dale, po unë të kujtu se unë larë ka qaniki për Titogradit, e s'njët, kur ja kom nisën në kabinë aty, Hello! A jeni mirë? A jeni shnash, të rahat? Ato në krejt. Krejt kishin dalë pi kabina të këshirë, ka kjo au lojta e lanë men, tash ka u bohen. Dikura pula me nanën, aj non, a je mirë, a je shnash? E mirë, tha se, kur dikura tha, që o gruan pak me fol me gruan, kur ja kum bo, ka gruna, e, në ma gruna, ku të kanë dalë pi kabina të këshirë, ja bashin shka ka baj, ka dek I pas dikush ka aty. tranon njerëzit rata. Kejt i kom pasit për jashtë, se ata ishin kanë pas mësu me fol ka dale, po unë sefte, se kom dit ka tonar, edhe piska që aty në të kujtu që si do të me piska shumë, se ka që një ki largë e s'ninjet. Të Si kujtu ato se të kur fol, lallat që kanë dalë të një në kodrë më kodrë, di? Po, Se ve, ke disa telefon. kur kom dit vlla, unë jam mësu që bana gjë pak si u largë ke një 2-300 metre, su niko dashke me piskat. O të kujtu se Shumë. se kur që ban, e o të piskat aty, kishin dalë kejt ato në Tornagart ato të më këshirë, e, ja bajshin aty në shka ka be kjo, a smuta. Ani mo kur ma kanë dhënë gruan, që gruan, tha fol, më lëshun komt aty në kabinë, kur ja kam, a gruan, presë më ka marrë balli, aj gruan be! Ato thanë, hej, ka djeg dikush, a shka ka? Dikura më e krita më abetit, kur po ma bojnë së dasht me piskat, thash, qysh mërë së dasht? Apo ninjët. Thash, jo, vallaj, thash, u kum kujtu që do të me piskat, se largo ka shanike, thash, e thash, pa piskat tani. E shka s'kum pas bon me ti në shpresë. Kërkoj falje se na ke bo me qeshë dhe kështu që shumë për me ke do humor shumë interesante dhe gjithmonë me humor me këngë tua je inteligencë i thënë. Shkart. Faleminderit, faleminderit. Kur e kon e vogël te në shkolla ke lujt nota dita. Sot Ramadan pra që ndra A, a pra ke neve lujt nota gjithmonë dita? dhe A shpresa? ha, Po tham kur e kon e vogël në shkolla ju ka shtim mësuesi me lujt nota dita. po marr nata dita na, po kena lujt. E, edhe unë kur jam kon i vogël, o si vasër nona ma dhon këtë dëbok jam e gjath, jam e gjiz, jam e voe, edhe një ditë ma kish dhonën me gjiz. O shkova në shkollë, unë, o të lut me shok, kum harrua, di me hongër bukën. Kur në orën e 4, kish mi edukat fizike. O më nëse më erdhë mësuesi mirë, dita mirë, dita u qëtëm ko më hungjëm. O dikur e shkrujti orën. O që taj me lujtën edukat fizike, bashmi nota tërt kryet e por. Dita, hap me që përpjetë. Edhe na i një 4-5 herë nata, dita, nata, dita, kur mu kam tek, ai tha nata kuku, tha, shka ka bo nata nëse kom hogër bukën. Ai nata unë kërk nër bank. Ta kum qel çantën ka dalë se mi, gzz. Edhe t'ja kum nis të hongër bukë nër aty në tavolinë edhe, po shpejt u ngut se po vjen mësuesi po më zë. Edhe ai mësuesi dita, kur janë çu këtë mësuesat, po një po mungon se unë kom hi nër bank. Edhe kur ja ka nis tani nata, dita, nata, dita tjerë ka arte unë. Kur ka arte unë ka thënë nata, kitë kanë rate pur. Tani veç e ka shti dorën nër bank, më ka kapër flok. Dita, edhe më ka ngrejnë zhak. Shka me m'pa më të në shpresa. Deri te vesht isha kanë pas mush me gjizë të ngot me hongër, këtë gjizë isha kanë pas bon. Në diktatën që jam të hongër boktinza, këtë gjizë, kur e qova tani më nëzhite në emnin gjiza, ku dalë që në bërë më bëshin, oj gjizë, peka. Po dhe po se fëmija çka s'mendan, dhe çka e di çka s'mendan. Se hajde diku frika, dikon s'kena ditë për Ramadan, kështu që gjithmonë rum Ramadan pra neve, pra na di Danimark. Respekt pra neve Ramadan si gjithmonë. Faleminderit. Më së pari ju kërkoj një herë falje se nështë edhe pak e kum tepru 3-4 herë të thirr, po çka me bon? Jam që si njeri më ziglon diçka mos me thirr se në rri rahat. Ja, mikrofoni gjithmonë i hapur për ty dhe për të gjithë që jeni këtu. Ju kërkoj falje o dëgjuesve se nështë pak e teprova të thirr, po kështu Ka në që problem, bon Ramadan. Gjithmonë unë kur hin kam pak hajgare, pak naj poezi, pak naj kongë, ka kështu që gjithmonë argëtim, për që ata i thujnë edhe argëtim. I ke edhe do mesazhe këto, Iqbal Brava Krivanjeva, thot, respekt i nderuar humorist, Ramadan Reka, DK të lumt. Linda Demaku të lumt, Ramadan Reka je, për krye respekt, ka duartrokit me flamur. Dhe kështu si përshëndesin edhe këto me shkrimet e veta këto dhe nga unë je i përshëndetur gjithmonë si Shpresa Thaqi me stafin e Adirit, megjithëse je pjesë e stafit dhe ti dhe respekt. Shumë faleminderit edhe unë i përshëndes gjithë dëgjuesit e mrekullueshëm sepse këta janë ata që neve na shtin me bo humora, me knu e me asi se mos me kon dëgjues për ka ki me knu, atëherë veç i knon vetës. Po kur i kemi dëgjues, kemi që kur i kemi dëgjues, kemi qef pak edhe ato mi disponu e mi argëtu, po edhe ato na disponojnë me shkrimet e veta, po ka edhe njerëz që shkruajnë poezia, se mujnë mu lajmëru edhe ato me tregu naj poezia, naj konga, naj diçka. Edhe Milja Milja të ka shkruajtur shumë respekt të lumt, të lumt nderim Ramadan Reka, me fjalë të lumt nderim e ke gjithmonë Ramadan Reka. Do të të japin mesazhet të Shumë faleminderit, edhe unë e përshëndes, edhe unë e përshëndes motrën tonë Mila Mila edhe i dëshiroj dëgjim të këndshëm pranë Radio Yjev, sepse gjithmonë ju kom thonë o tham, kudo që të jeni, kudo që të shkoni prej valëve të Radio Yjev, kurrë mos u largoni sepse qetësimin, argëtimin, disponimin vetëm këtu e gjoni edhe ata në mënyrë profesionale, sepse për humora, për këngë, për unë jam profesionalist, a ndërsa për tema e për debate e kemi edhe doktor shkencën, domethonë të madhin Gonin Shabanin. Kjo jo, doktor për këtë punë. Na jena qështu për... e unë, unë për, për humora, për poezie, për këtë, di që ishi ka vërdisi, sikur ato femrat kur marrojnë tentejnë do lulje që i qesin do dranafilla, unë që ashtu, i stilizoj ka pak. Pra neve, Ramadan, nëse na premto koha, mundesh mu fut prap me, me nej kangë, me nej poezi. Kismet, me emën Zotit, kismet, se unë jam këtu në staf, deri të kryet e pra neve, gjithmonë. Po unë gjithmonë po priti mos po thirr naj dëgjuesa sikur po shoh që s'po ka dëgjuesa diçka tani unë po hi pak sa me nxit situatën se unë jam sikur Po i presi vëllai në numrin e telefonit që është gjithmonë i hapur këtu. Faleminderit. Për dëgjuesit dhe për të gjithë që janë këtu me neve. Po, ta shtypin numrin e Viberit, kur thotë, kom ni shumë herë, pa pare, pa leka, plus 4, 5, 9, 1, 6, 8, 9, 5, 2, 5, dhe të bëjmë një muhabet, një përshëndetje, të zhvillojmë pak temën. Kështu si respekt Ramadan Reka. Faleminderit e natën e mirë edhe një herë. Natën e mirë, qëndro këtu pranë neve. Të dashur dëgjues ishim me Ramadan Rekën në tele.